Fakt, megjithatë, kjo mbetet çështja kryesore, edhe pse nuk është politike, por sigurisht jep një drejtim asaj se çfarë do të ndodhë me opozitën, kështu që nuk po ndalem tek të tjerë zhvillime, edhe pse ka shumë për të komentuar. Aman Kosovë, kur ti nuk e pret, thotë që e kanë ftuar. Do të më japësh një koment apo? Nuk pam asgjë të re. Unë vllajin e kam në Tiranë, tha Rama. Pam një kryeministër, zotin Rama, që nuk tentoi fare ta fshihte atë që ne kemi thënë gjithmonë, një marrëdhënie e ftohtë mes ti dhe zotit Kurti, ndërkohë që dhe reagimi i zyrës së shtypit të zotit Kurti që sqaronte gazetarët se pse nuk kishte një takim mes të dyve, ishte po në të njëjtat linjë, ishte gati jo gati, ishte ironike, një njoftim për shtyp që ishte vërtet me tone ironike dhe që kam përshtypjen që nuk i shkon të paktën një komunikim me zyrtar të zyrës së shtypit të kryeministrisë në Kosovë, ku flitet për një raport me njeriun që drejton kryeministrinë në Shqipëri, siç kemi thënë që edhe kryeministria në Shqipëri duhet të jetë shumë e kujdesshme kur flet dhe vepron me raportet me Prishtinën. Por thash këtë herë sa i përket Ramës, më bëri përshtypje fakti që as nuk tentoi ta fsheh këtë marrëdhënien e ngrirë me Kurtin. Bërja të batutën që unë vllajin tim e kam në Tiranë, pra indirekt ideja është nuk e kam Kurtin vlla. Ndonse i kam thënë për vite me radhë vllai vogël dhe kam përqafuar ende këtej, ndërkohë që nga ana Kurtit pam të tonin ironik që thash nëse më herët ishin munduar deri diku ta kamuflonin, të bënin që mos ishte ngacmimi, të paktën që ka qenë gjithmonë prezente, janë ngacmuar shpesh me njëri tjetrin, por janë munduar ta bënin pak si më të kamufluar, më të fshehur. Këtë herë ishte mjaft i qartë dhe reagimi mbyllej me atë notën shpresojmë të jetë lidhja e Prizrenit, sepse lidhja e Prizrenit është jo vetëm e Kosovës. Kështu që duket që palet jo vetëm vjojnë në këtë marrëdhënien e ngrirë mes dy kryeqyteteve shqiptare në rajon, por fatkeqësisht as nuk po gjejnë mënyrën, as nuk po tentojnë ta rregullojnë, thënë shumë drejt. Dakor, të tjera çështje do t'i diskutojmë sepse seancën nuk e kemi të enjtën këtë javë, kemi të mërkurën për 1001 arsye të cilat edhe në përfundim të javës, teksa do t'i bëjmë edhe një përmbledhje politikës, do ta pyesim ndritin. Faleminderit. Mirësi.